10 korriku shënon ditën e formimit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë nacionale shqiptare, ish ushtarakët dhe veteranët përkujtuan këtë 81 vjetor. Fillimisht me 1 minutë heshtje u kujtuan anëtarët e Komitetit të Veteranëve të ndarë nga jeta këtë vit. Përpara se të fillojmë të bëjmë hakën, luftojmë të mbani heshtje 1 minutë për shokët tanë që u ndanë këtë vit nga xhiri ynë. Salim Spahiu, Tasim Jata, Haji Cena. 1 minutë heshtje. I paharuar qoftë kujtimi e shokëve tanë. Sedimas Dreku, kryetar i Shoqatës së Ushtarakëve në Lirinë, foli për historikun e formimit të shtabit të përgjithshëm. Mirës Mars, veteran pasazh, përfaqësues posteri në dorë ushtarak aktiv në rezerv, familjar, familje dëshmore, në mishin të territor. Sot bushën të dhe gjithë nga kërinë një shtabit të përgjithshëm në shtërisë në cera i shqiptarë, për të rritë të kjo në gjarë historikët konfliktorë, i është dashë një rrugë gjatë gjurë që është e sakedisa që në përshusë të ujë si tuq, grek, bulgar, serb, ku Shqipëria në ndorë 1912, shpalli pavarësie dhe kërë që vini dhe ushtinë sarë. Por si gjithë të përgjese nuk esë ashtu si që bashkohet. Konferenza e pjesës me gjithë pas lafesi që pati hodhë të vjetën dhe para dhe më dhoshë në kërë një ushtinë të cëtën shqiptarë. Por qimi e këshilën atë cëtën shqiptarë, ashtimi pop në lukë, padatën fejë, rahinë e idejë i bëjë tonës, që në lejtë kërë 28 përmohë shtabi përgjeshëm nga binot të dasana. Shtabi përgjeshëm u zërë nga këshili i frotin në cënë qëndarë, në si të malë e vori zirë antarë këtë shtabi. Për këtë 81 vjetor nuk munguan edhe vargjet e ish ushtarakut Riza Vata. Edhe Kukësi pati shtabin, pati trima që i prënoj, ndrekorino edhe dhapin me kukësianet shumë luftoj. Mori pjesë në luft Tiranës, i dhëroj 15 dëshmorë, pa i shkuar menja nanës me besimin dorë për dorë. Është Gabrica, vendi parë, që dha shemë të hedhë themele, krye këshillin shqiptar dhe u fut në radhë të tjerëve. Si vjet kemi jubilen, 80 vjetorin e shlirimit, ushtarakët fort e ndjen shtabin e luftës dhe dëzimit. Angazhimi ushtarak u tregua jo vetëm gjatë shlirimit të Shqipërisë, por edhe në shlirimin e Kosovës, u tha në ceremoninë e 81 vjetorit të formimit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë nacionale shqiptare.